çfarë do të thotë ndërtimi i këtij porti turistik për Shqipërinë dhe veçanërisht për qytetin e Durrësit? Ky është një fat i jashtëzakonshëm për Shqipërinë për arsye se na fut në Champions League, nëse mund ta them gjuhë popullore. Avantazhi më i madh konkurues i Shqipërisë është pikërisht zhvillimet bregdetare dhe sipas studimeve të qendrës tonë që ne kemi 20 vjet që promovojmë pikërisht këtë drejtim zhvillimi, ulësia shqiptar, bregdeti shqiptar ka një mundësi gjenerimi rreth 100 miliard euro GDP për ekonominë shqiptare. Do të thonë flasim 5 fishi ekonomisë ekzistuese. Dhe duhet pikërisht kalimi kësaj mase nëpërmjet një investimi të tillë strategjik, siç po e bën zoti Alabar, jo Emari, por zoti Alabar. Dhe kjo është dallëndyshë e parë dhe ne kemi shumë informacione që mbas saj do të vinë shumë investime, ky do të ketë efekt domino. Sidomos në Emirate dhe në vende gjithë persik janë shumë të interesuar, por dhe investitorë të tjerë nga Perëndimi. Kështu që ky është një fat i madh për për ekonominë shqiptare dhe kam besim absolutisht plot që kjo do të bëhet.